Ishte raundi I dytë. Presidenti Joe Biden foli për herë të fundit me presidentin rus Vladimir Putin më pak se një muaj më parë. Të dy folën përsëri të njëjtën. Presidenti Biden I kërkoi Putinit që të ulë tensionet me Ukrainën, tha shtëpia e bardhë pas përfundimit të telefonatës 50 minutëshe. Telefonata e një rëndësie të lartë erdhi ndërsa udhëheqësi rus vazhdon të grumbullojë dhjetra mijë trupa përgjatë kufirit Ukrainas, siç shihet në këtë video të publikuar javën e kaluar nga Ministria Ruse e Mbrojtjes. Zyrtarët e administratës Biden thanë se të dy udhëheqësit patën një diskutim serioz dhe thelbësor, por kur u pyet një zyrtar I lartë I administratës tha se presidenti rus nuk bëri asnjë deklaratë në lidhje me synimet e tij. Zyrtarë të nivelit të lartë nga të dyja vendet do të takohen sërish në fillim të janarit në Gjenevë për të vazhduar bisedimet. Presidenti Ukrainës, Volodymyr Zelensky, shkroi të mërkurën në Twitter se sekretari amerikan I shtetit Antony Blinken u zotua për mbështetjet plot për Ukrainën për të përballur agresionin rus. Më herët në dhjetor ai vizitoi frontin e luftës dhe tha se ushtarët e tij ishin gati. Edhe pse analistët duket se dyshojnë se Putini do të pushtojë Ukrainën, ata shqetësohen se 10 mijë trupa luftarake në rajon mund të ndezin aksidentalisht ose qëllimisht një luftë. Nëse ai po bën bluff, kjo është një shqetësim shumë serioz me rreziqe për Putinin sepse ai duhet siguroj që 100 mijë trupat janë në gatishmëri për luftë, por që nuk do të ndërmarrin vetë në një iniciativë përpara se t'i jepet një urdhër. Është një situatë që është e mbushur me rreziqe nga dyja palët. Çfarë mund të ndodhë më tej? Shtëpia e bardhë ka thënë në mënyrë të përsëritur se do të ketë pasoja të rënda nëse Rusia sulmon Ukrainën, duke përfshirë sanksionet ashpra ekonomike dhe shtim të ndihmave për sigurinë e Ukrainës. Por disa analistë thonë se Putini po luan një teatr politik. Putini krijoi me sukses një ndjenjë emergjence. Nëse vini re, gjua është pothuajse e njëjtë. Ai është gati të fillojë luftë, është gati të pushtojë Ukrainën. Dhe me sa duket shtëpia e bardhë po e merr seriozisht. Unë nuk po e shoh kështu sepse, siç kam shkruar dhe folur për këtë, Putini nuk do të pushtojë Ukrainën në këtë moment. Ai po luan për audiencën e vet vendase. E gjithë kjo është pjesë e një loje që Putini po luan dhe mendoi se do të vazhdojë të luajë të paktën deri në zgjedhjet e vitit 2024. Raundi tjetër I bisedimeve dypalëshe fillon më 10 janar në Gjenevë. Por pa pjesëmarrjen e presidentëve. Deri atëherë, mbetet për tu parë nëse situata do të jetë e njëjtë në frontin Ukrainas.